Shëndes, se komplimentoj edhe për këtë fitore të parë të vitit. Mirë se vjen studio. Faleminderit, faleminderit Dilma. Atëherë, diskutojmë pak teknikisht. Gjithë thonë Abazi dhe Brego, po unë kam përshtypjen që mes fusha luftarit është realisht shumë e fortë me Aleksandër Ramadani dhe ndoshta sot ajo ishte pika më e fortë e kësaj fitore. Sigurisht që ne kemi një skuadër që po vazhdon, si thosh, nga ndeshja në ndeshje në rritje, përveç lojës pozitive të mira, po edhe me rezultate pozitive. Janë shumë të rëndësishëm, jo vetëm Aleksi dhe Ramadani, po gjithë kryetarët e skuadrës, por është drejtë së bashku me Rocën, ne kemi mes fushë që shpesher shërben mirë si fazën sulmuese, ashtu dhe në fazën organizuese, por që duhet përmirësohemi akoma më tepër në aspektin mbrojtjes. Keni fituar kundër Partizanit 5-0, keni fituar në Kokës 2-1, tani keni mundur dhe Skënderbeun 2-0, tre skuadrat e vendeve të para të kampionatit shkuar. Nuk do më thoni më që jeni vetëm mbijetesë apo jo? Ne sigurisht që kemi pasur rritjen në lojë nga ndeshja në ndeshje, por sigurisht që fitoret tona nuk kanë qenë të lehta, kanë qenë të vështira, edhe sot duket rezultati pas e 2-0, por sigurisht po të hedhim jo të spektiv 90 minutë, sigurisht që kemi pas momente jo të mira dhe kundërshtari na ka rrezikuar disa herë. Na ka rrezikuar disa herë dhe me lojë, po dhe me raste. Dhe si ato kanë gabuar, kanë shpërduar apo për merit për tjerit tonë, nuk kanë shënuar, pastaj kemi shfrytzuar ne rastet tona dhe kemi fituar ndeshjen. Mendoj se pikërisht në këto për këto momente ne duhet të qëndrojmë akoma më tepër dhe kur më thoni që jo mbijetesa apo më tej, sigurisht që ne objektivin e parë kemi që të kalojmë te momente të zonës jo të ftohtë si quhet zakonisht. Sepse akoma jemi 22 pikë dhe dihet që lufta është e fortë, sigurisht do të pretendojmë që me lojët e mia të kemi rezultate dhe të dalim më shpejt edhe pse jo për më lartë. Okej, okay, pyetje nga studio. Po, Matko, në bë pyetjen para nga studio. Profesor, sa jeni kënaqur me to tre lojtarë i ri që kanë debutu sot, edhe zvendësimi shkurtraj, ishte taktikisht, e doni të mbyllni neshën, apo edhe ai fizikisht nuk është në nivelin e duhur? Jo, për sa i përket lojtarëve të cilët kanë ardhur dhe luajnë sot për herë të parë, unë mendoj se zhvillonin ndeshjet mirë. Janë përshtatur deri diku me skuadrën, sigurisht ka nevojë akoma më tepër. Çik më mirë Jakov Levi sepse është një futbollist i cili ka luajtur prej kohësh kampionatin shqiptar, por mendoj se edhe Jackson ishte një ditë të mirë, pa disa probleme fizike. Edhe ndrimi që u realizuar pikërisht sepse filloi të bllokoje nga muskulatura, siç e themi në gjuhën popullore ngërçë dhe natyrshëm që zëvendësimi i shkurtit ishte besoi i nevojshëm sepse kërkonin të forconin akoma më tepër mesin e fushës, të ishim më organizues mesin e fushës dhe pastaj të godisnim me hapësira që krijonte kundërshtari sepse u hodhi tori sulm për ta barazuar ndeshjen. Kështu që është Abazi është një lojtar i thellësisë, i vertikalizimeve dhe një pasim shumë i mirë i mingës në mesin e fushës, bëri që të shënojmë golin e dytë, pastaj të ishim më të qetë. Por në përgjithësi mendoj se pjesa e dytë ishte më ndryshe se pjesa e parë, patëm një përmirësim të lojës në pjesën e dytë, por ndryshimi ishte më tepër ishte taktik. Okej. Okay. Jetë mira Lila, pyetja juaj. Lika, ka nga ata që nuk e kanë parë këtë ndeshje dhe mund thonë që okay, luftëtari i dha dy lojtarë Skënderbeu, po themi, i la 3 pikët sot. A ti rriton kjo pjesë kur e dëgjon pra, kur ka një lloj, po themi, paragjykimi, qoftë edhe para kësaj ndeshje edhe sot mund ta dëgjosh për shembull në ambiente ndryshme. Nuk mendoj se ke dëgjuar vetë mirë. Jo, e kam dëgjuar para ndeshjes, ti je i sigurt? Para ndeshjes, nuk e di ose kisha dëgjuar. Gjithsesi nuk mendoj se duhet të futemi në këto psikologjira apo këto paragjykime. Unë mendoj se si Abazi, si Bregu apo si kundërshtari kanë meritat e tyre dhe unë mendoj se nuk ishte vetëm fitoria e Abazit e Bregut, por ishte fitoria e skuadrës ashtu siç humbi do thoja Skënderbeu që ai që mendon që kemi fituar ne shumë lehtë 2-0. Liga, mendoj se nuk ka Liga, drejtë sepse ne patëm edhe shumë herë, që ta saktësojmë. Unë kam parë ndeshjen dhe di se si fitua dhe si shkoi. Por
Jo, po flas për ato që s'e kanë parë. Okej, në rregull. Prandaj. Okej, Liga. Jo për ju, jo për ju, jo për ju. Në rregull, kemi përfunduar. Të falenderoj.